më qëlloi mu. Pe dridhesh buza. Ai nuk e di akoma kë ka qëlluar. Se është budalla, e dini që është budalla, ka vrarë një shokun e vete. Qyri ti e lisi e mbandin nga mbrapa, si qartë. Edhe vari karë të she. Ai është ushtar. Gangster bëhen gjithë kur pinë 2 kile verë. Edhe me, me, me egrë aty e më bënin kështu. Se mos se, se pandeva që të më qëllonin një. Unë të vajtë të kaj kuçari të kaj gjaj që veja vaja buku. Po preve dhe, më një mua ti dhe. Jo, dhe i shkreti. E, po unë jam Fabio Dush dhe e. Edhe që qëlluan këta piçka, këta që ecin, sikur kanë kalin bythë. Ha, bythë qira çuna. Pse e qëlluat tjetrin po dhe, do një e bëtë për famë që ne godasim atin. Do godisni, godisni. O sa bukur do godisni, jo. Me ty e kam unë, Fabio. O Fabio gangsteri. Atë shpinë që bleu Duba vëllai jot, ai do ta gëzojë. Po ti jo. Ti nuk do gëzosh dot. Se ti e bythqit djalë. S'je burrë. E mos bëj kot si kam ose s'je. Ti je një kokë e prezaqit që pi të kuqe dhe me bidon. E të rrove kam se lik me mua. Që kishe pi një kafe në burg me mua. Shokët e mi të kam ndjek me thika që në bërë burgja. Edhe do ndjekin. O lope, e di ti diamantin e di e. E di që jam gangster. More vesh. Më gangster se ty dhe se kushdo. Gangster me e, me logjikë, me, me tru edhe me tëra. Një vrave ti, e vrave kot pa dashje. Ose, se unë ta hapa nami, gjasë me ke bërë katër vrasje, se s'ben do t'i katër vrasje, ja. E di gjithë, e di gjithë atina. Tani le ta marrë vesh të gjithë Shqipëria. Që një e vrave kot, pa lidhje. Që pi preza. Nuk jam klevi unë të shamë më të gjeneraj. Nga robtë nga fisi nga tera. Nuk jam Ale Gryqa. Jam diamanti. Jo. Me mua e ke personale. Unë të vdes sot, do të më rruhet kari për ty. Se nuk do mirë kur fama as nga ty, as nga këtë robë qiriku. Unë e ma gangster, Sa unë i kam marrë, i kam marrë oke për ty e për të tërë. Edhe jam vetë i zoti. Jam më që më shikon këtu duke në nata. As mi s'fle lumi lëviz. Nuk. bëj gangster kur pi mall. Sa lekë familje dhe ashtu dhe. Ta më dorën gjithë kunda. E, o zot, ato lekë e shqiptarëve juve. U bëftë kanceri, mu më pyllë kaq, në se po a betë. Edhe respekti im, u marrtë, shejtan një orë më parë. Pasojnë, po merr Gjergjin atë vllanë tim. S'merr dha, kurvat. Tre shokët e mi, më të ngushtë, vdiqën. Tan pesa, Goni Hoxha, edhe Gjergja. Gati do vdes unë. Sa do makina blindura do blini, po tanko do t'u lea. Edhe nga Meksika do t'u ndjek, si vampirë. E futur një milion shqiptarë e një milion shok. Po të mbajtuar. Ajo që ndodhi me mua, do vej në vend vetë, vetëm me një kusht, që mos derdhin gjakderdhje, po e them si burrat. Të degjenerojnë ata të tre me shpulla, siç ma bënë mua, t'ia bëjmë edhe këtyre. E vetmja mënyrë, ose jo, jo, nuk do ketë burrë nëne dhe kanceri kancerave të vijë, të mbyll, mbyll muhabet se s'do ketë shanse. Dihet, ata s'e pranojnë një gjë të tillë. Tik tak, tik tak, tik tak. Bëni bllok si kurva, dhe jeni. Unë s'kam problem. Unë nuk bëj bllok. Unë nuk fshihem. Te kullem në si dalist. Erdha. Edhe çunin e gjeta mas kaq vjetësh. Edhe ata të gjitha në i ka mirë. Tani vazhdojmë Peti, vazhdojmë bingon. Respekte për lushnjarët, ja. Se janë çunat më të mirë shqiptari. Njerëzit më të zgjuar dhe më gjak ftohtë, edhe më më potent janë lushnjarët ta dini. Dhe ua qifsha farefisin të gjithë ata që shajnë lushnjarët. E përshëndes gjithë çunat e Karbunarës njëherë që janë njëshat. Se gjithmonë më kanë dashur dhe gjithmonë më kanë pritur ta merr si vëllezër. Nga i madhi deri ta ta vegjlit. Më gjendën në një moment, o zot. E ma të qiri me dhe telefon e boboku. Po ti e bobok, rob qirje. U be qefi ty e të qifsha grunë pidh. Po ku të ndoqe e shoku im a Berati me pistoletë që ikja e be, o nëna ime, o, o të qifsha rob, ti më edhe me egër, me unë tash qifsha motën ty, qifsha rob. Se kështu jam, unë jam gangster. Unë s'kam frikë nga egri. Unë dhe kapten, dhe po vrava do vritem si Tupaku, mbrapa krahëve. Se drejt për drejt, pidh mote nuk ka. Kurvat vrasim mbrapa krahëve, kurvat e pabesa. Se kurvat me sedër të mbajnë në zemër e steri, po. Ju jeni kurva pa sedër. Dhe nuk u donë njerëzit. Po. Bythqira. Ai fasulja. Ta fasulja fasulja. Me depresion moje. I kam ja katër unë aty nëpër burgje. Katër, katër, jo një, katër. Që janë katër banda, jo një, po katër banda janë. E di ti. Vetëm sa t'i zësh emrin atyre, më të shpëton shura. E të gjithë gangsterat e Shqipërisë janë me mua, ta dish. Me mua deri në vdekje se jam unë i tillë. Asnjë s'kam tradhtuar. Edhe njeriu më të dobët s'i ka rënë qafë. Që nuk kam karakter jot. Ju jeni njerëz që s'keni dinama. Vetëm mirditor nuk jeti, se unë kam një mirditor që ke qef, janë gangstera origjinal. Mirditor nuk jeti. Ta harrosh. Je besprem. Bespremi më i madh në historinë e njerëzimit, ti je. Me firmë, me vulë, Vetja vule, se u bërë unë. Unë s'isha bërë gjë kurrë. Djalë i keq. Edhe të dua unë ta lë, s'le e. Çohu nga gjumi, thot, çohu! Në ngrihet nga gjumi, më vjen inat. Më ha për brenda. na la sedra ne o njerëz jo. Nuk na la. E po ta dini nuk është muhabet i mbyllur. Edhe ata vetë e dinë. Ata që bëjnë bllok mua, ata e dinë që nuk është i falur. Rilla kohe ka nisë asmëria. Jo për një shpullë. Për një shpullë ja vlen. Të heqësh një, dy, tre, katër, pesë. Shkoni denonconi, shkoni. Po unë jam tek pull, jam këtu më ke. Po. Nuk e di se çfarë ndodh shtëpisë tënde, mund të mund mund ta djegin me benzinë, mund të tritol, mund të vrasin me snajper. Po s'do të thotë që e vrava unë, po s'di gjë. Unë jam botën time, jam në Meksikë. Mua ma kalin. Asnjë lloj fakti. Asnjë lloj fakti, asnjë lloj shteti s'ka drejt në paragjykoj, se unë nuk kam. Unë s'flas me njeri. Po e telefonin tim, merre përgjoni, bëni ça doni. Këto janë fakte. Kam 29 vjet. Ka pidh motën për të përgjoja, fusin kurth. U futa. Ishte gjë shumë. Po me si teknika së janë të zgjuar. O me rob shpije që s'din të linin të ma bjeder. O njerëzit më të trashë në botë. Na dëgjonte neve kur flisim. Na për burgje na dëgjonte kështu. Ça thonë këta? Si rash një njeriu në qafë. Po të tërë duhet në qafë. Deri në copë legeni. Keni vë emër, ju po, s'dua që jemi. Unë, Diamanti blu, e kam firmos. Atë emër që keni vënë ju falso, unë nuk do ekzistoj. Atë që ti edhe ta, që të. Si akari që ke bërë ti një vrasje. O po dy, o po tre. Për ty s'ka respekt asnjëri në këtë jetë. E të vërë vetën që e kokën lekin. Trimi mirë me shoq shumë. Dhe Hamza, kur e tradhtoi Skënderbeun, ishte me shumë turqe. Kur i doli përballë, kush fitoi? Skënderbeu. E ke bërë matematikën ti, dhe ata zorrat e tu e kanë bërë, e keni bërë gabim. Edhe unë kaq vjet pi me bidon. Po njeriu që i rashë në qafë. Nuk ja fusja njerëzve. Nuk bëja intriga për të fituar dy lekë. E për të pirë në bidon. Kurse ti si i re në qafë. Edhe Aleksin që ke sharë, e ke sharë kot. Edhe them unë, Aleksi është kokë e kurvës, në ke se ty bo. Ate e ke sharë kot. E sharë e kot. Se s'po ta varte me, se do lek me zor. Bëja si tip. Ah, sa ka ky barku im, unë s'vjell. Nuk vjell, e di pse s'vjell, jo se kam frikë ose s'ma harit. Nuk ta them si burrat. Jo në aty, po s'ka pirë mate në historinë e jetës time. E njerëzimit. Nuk e kam ndjenjën e frikës në askush në këtë jetë. Po, nuk jam niveli juaj.